tut vlera. Edhe n'rog, edhe n'klab, qëtë ka jena. Rep muzik, na ju bina sa të jeta. Qyti të këta, ku po bojna se në mceta. Irën e të vërë në gusa në testa. Na ju bina se në vire ta më gangsta. Qyti të vërë në kosi në testa. Kripo në shikë, hona ju në të më ekstra. Qësi, ndër, ta më në reper. Ditën në për rrugë, natën veç me kërë. Se sa herë që jem knej, publikën për veti. Këthej e boj me një herë për veti. Qanto që e kumë në shej. Okej, okay, it's show time, time. We back and rap normal. Rapi me refekt, efekt perfekt. Se na jena për mi kejt. Nuk jena t'njejt. Me asjo për jubi, ja. Kuj na jem ku, njërish largu më piru. Kuj unë vik, ne e shepa këzdo. Unë i bimet qanë në kubu. Vetim ekstra bërë, pestra original me në ekstra flow. Ta bimat miri rap, reper ta më komplet. Paru t'i hit e qetë, maso vikisht të një mërmen. Pretty moment, you love a command. Ladies and gentlemen, keep business in pretendent. Për shtë punim kompetent, firën dirigent për t'i qos. Kine nevoj për më prengus, sa që m'gjallë në të pare. Nuk e do rejmë në fundus. Sa hervin në rap, rritët vlera. Edhe në rrugë, edhe në klab që t'ka jena. Erë muzik, na ju bina sa të jeta. Qutit e këta, kur po bojna se në ceta. Jeni t'u vërë në gusë, se në testa.